iku perëndimi i diellit të Durrës, por gjithsesi besoj se do jenë pamje shumë të bukura sepse shoh që qytetore që e ka plot me njerëz, me vizitorë dhe me turistë që kanë ardhur këtu në Durrës. Jam këtu tek qytetoria Taulantia, tek Volga në Durrës dhe shikoni se sa shumë njerëz pas ka këtu. Kjo tregon se ka shumë vizitorë që frekuentojnë Durrësin. Mund t'i krahasoni edhe pamjet me videon e Vlorës që kemi shfaqur këtu në kanal dhe mund të krijoni një ide më të qartë se ku ka më shumë njerëz, të paktën përsa i përket këtyre dy zonave turistike, këtyre dy qyteteve turistike. Mundova që të vija pak shpejt, por kishte trafik, pastaj ishte pak problemi i parkimit që dihet që në Durrës, në Vlorë, edhe në Sarandë është shumë problem. Këto tre qytete që janë qytetet më të mëdha përsa i përket pjesës së turizmit, pjesës së plazheve, e kanë shumë problem pjesën e parkimit. Me iku dhe perëndimi i diellit këtu, por të shtypem trafiku, parkimi dhe kjo bëri që mos kapja dhe perëndimin e diellit. Por gjithsesi besoj se do të kemi një video shumë të bukur sot këtu nga qyteti i Durrësit. E shoh qytetorën e Durrësit këtu, qytetoren Taulantia që është plot me vizitorë, me turistë, me qytetarë që me sa duket kanë sjellur Durrësin për të kaluar ditë pushimi, ditë të nxehta dhe ditë të relaksi në Bregdetin e Durrësit. Shohim pamjet në vazhdimsi dhe i komentojmë në kohë reale bashkë. Simboli i sirenës këtu në Durrës tek qytetoria Taulantia. Shumë i bukur edhe ky moment pasi ka perënduar dielli. Mu deshën disa minuta që të gjeja parking. Parkova diku dhe fal bicikletës time, erdha me shpejt sepse do të ishte shumë vonë nëse do të vonohesh akoma. E shoh qytetoren në Taulantia. Shumë bukur sonte. Është mbrëmje e freskët kjo. Ka ndryshuar pak temperatura nga Vlora, e shoh pak më të freskët temperaturën këtu në Durrës. –27 shënon termometri, pak në kështu tregohet këtu tek telefoni. Por duket pak më freskët. Është më freskët se avojt e nxehtë të mbrëmjes së kaluar në Vlorë. Besoj se në minutët e vazhdim akoma kjo qytetore do të mbushet më shumë me vizitorë, me turistë. Imagjinoni, jemi në fillim të korrikut, se si do t'jetë në gusht. Në muaj ngusht që e konsideroj si kulmin e turizmit në zonat bregdetare në Shqipëri. Janë shumë shqiptarë të Kosovës që vinë dhe frekuentojnë Durrësin prej vitesh tashmë. Janë besnik që vinë pothuajse çdo vit këtu në Durrës, pavarësisht se kanë afër edhe Shëngjin i Velipojën, shumë prej tyre shkojnë edhe aty, por edhe këtu në Durrës vinë shumë. Madje shumë prej tyre kanë biznese këtu në Durrës. Për shembull në zonën e plazhit, unë kam vënë re shumë biznese që kanë epitete, kanë logo ose kanë tabela jashtë restorantit apo lokalit,
që janë shqiptarë të Kosovës, por edhe shqiptarë të Maqedonisë së Veriut që kanë investuar këtu në Durrës. Siç është për shembull edhe në Vlorë, që ka shumë biznesmen italian apo njerëz që kanë mundësi ekonomike dhe kanë blerë dyqane ose kanë marrë dyqane apo restorante me qira dhe kanë investuar në Vlorë. E njëjta gjë pra ndodh edhe këtu në Durrës, ku edhe këtu ka shumë italian që kanë ardhur dhe kanë investuar për të bërë një biznes të suksesshëm këtu në Durrës. Pra Durrësi, Vlora dhe Saranda ka shumë biznesmen të huaj që kanë gjetur një vend për të investuar. Ndaj mendoj se duhet të jetë fitimprurëse kjo gjë, sepse ata kanë ardhur me qëllime të qarta dhe normalisht nuk janë budallënj që të vinë dhe të investojnë para këtu në Shqipëri dhe mos kenë fitim. Kështu që ka fitim, besoj. Ka shumë të ardhura, sidomos periudha maj, qershor, korri, gusht, shtator, edhe tetori diçka ka të ardhura. Mirë pravi që atëherë po bëjmë një shëtitje në ecje këtu tek shëndetoria Taulantia. Do të shkojmë bashkë deri tek Sfinksi dhe në mbrëmje do të shkëputem edhe për të bërë pamje të tjera, ndoshta edhe nga shëndetoria Eri, buz plazhit në Durrës, tek zona e plazhit që njihet ajo. Gjithsesi, besoj se me komentet tuaja mund t'i jepni përshtypje dhe mendime për pamjet që po shihni, ashtu siç keni bërë edhe në videot e tjera. Dhe kam përshtypjen që kjo video është shumë e bukur dhe në këtë rast ju mirëpres që t'i bashkoheni komenteve apo përshtypjeve tuaja, të cilat i vlerësoj shumë kur i sillni këtu në videot tona. Shikoni sa i qetë duket deti, është krejt i qetë, nuk ka fare dallë, dhe është vaj. E po afrohem tek pjesa e Bregdetit, megjithëse aty ka shumë leshtërik, por pamja gjithsesi është shumë e bukur. E tërë shëndetoria është me njerëz. Disa qëndrojnë në stolat e ulur këtu, disa të tjerë shëtisin, disa të tjerë bashkë me fëmijët e tyre argëtohen tek këndet e lojrave që janë këtu përgjatë shëndetores. Kështu që duket një atmosferë shumë e bukur këtu. Duket shumë relaksuese. Dëgjohen edhe nga zërat që ka turistë të huaj, gjuhë të ndryshme. Ndoshta nga mikrofoni nuk arrihet që të kapet, por dëgjohen pra shurma dhe zëra të turistëve që flasin gjuhë të ndryshme të Europës apo botës. Është shumë gjë e mirë kur kemi edhe këto këndet e lojrave ku fëmijët argëtohen me fushat e basketbollit, sidomos janë shumë vlerë për qytetin dhe për turizmin. Mirë pravi, atëherë dal nga dal dritat po fillojnë po ndizen një nga një këtu. Ende nuk janë ndezur të gjitha, por gjithsesi besoj se pak më vonë do duket akoma më bukur, sepse nuk është video e parë që zhvilloj këtu në shëndetoren Taulantia, kam zhvilluar shumë video të tilla, kështu që mendoj se edhe kjo do të jetë një video shumë e bukur që ndjekësit tanë do ta pëlqejnë dhe në këtë rast ju ftoj që të klikoni butonin like nëse kjo video ju duket interesante ose ju duket e bukur këtu nga Durrësi i bukur. Siç thash, edhe baret e restorantet janë plot, ashtu si edhe në Vlorë, por këtu janë në distancë, të cilat janë përgjatë shëndetores Taulantia. Shkojmë bashkë deri tek Sfinksi dhe shohim atmosferën e sezonit veror këtu në Durrës.
si që kemi bërë edhe në Vlorë, por edhe përgjatë këtyre viteve në qytetet e tjera shqiptare. Në ditë vazhdim, kemi planifikuar që të jemi në Shëngjin dhe Velipoj, ku mendoj se edhe aty është një atmosferë para shumë e njëjtë si kjo, një atmosferë e bukur. Këtëre vazhdojmë i drejtohemi Sfinksit. Është distancë e konsiderueshme dhe nga që dua të kap pak dritë, ende po nxitoj pak për të shkuar aty dhe më pas kthehemi dal nga dal në shëndetore. Duke ecur, por duket që ka shumë atmosferë të bukur këtu në Durrës dhe më pëlqen shumë kjo lloj atmosfere. Problemi këtu janë edhe e njëjta gjë siç është në Vlorë, po lypsat në rrugë ende vazhdojnë dhe janë në qytetet shqiptare. Dhe kjo është diçka që është evidente. Tu përbri në krahun e majt, u nis edhe për dër ajo pjesa që ishte me derrasa. Ajo pjesa që kemi diskutuar her pas here edhe në vitet e mëparshme. Por siç duket nuk ka përnduar ende. Dakor, të le të vonohet, por të paktën të bëhet diçka pozitive, diçka e mirë. Kjo është shumë e rëndësishme. Shumë që punët që bëhen me cilësi dhe t'i rezistojnë viteve. Jo si ato derrasat që ishin aty dhe ishin shumë të kalbura edhe fatmirësisht i kanë hequr dhe tashmë besoj se do të bëjnë një shëndetore në ditë ose për qytetin. Kam përshtypjen që me zgjerimin e kësaj shëndetore do duket akoma më bukur shëndetore Taulandia deri tek Sfinksi. Do të ishte bukur nëse do të kishte përfunduar këtë sezon. Përmes asho këtu do të zjas kjo punë dhe nuk do të përfundojë për këtë sezon turistik. Ndoshta vitin tjetër mund ta kemi gati. Gjithsesi më e rëndësishme është që të bëhen të paktën punime cilësore dhe të ketë kualitet tek punimet e zjatimit të shëndetores. Tashmë Durrësi ka gjatësi të konsiderueshme, si edhe Vlora, sa i përket shëndetoreve. Dhe kjo është diçka shumë pozitive për qytetin. Shikoni sa shumë njerëz ka tek Sfinksi. Ndaj edhe nxitova për të ardhur pak këtu. Besoj se perëndimi i diellit ka qenë fantastik sot, pavarësisht se nuk arrita ta kap dot. E para njëri kishte trafik në hyrje të qytetit, në Unaz. Pastaj pata problem me parkimin. Ndaj edhe kjo më shkaktoi shumë kohë, që nuk arrita të kap perëndimin e diellit. Por gjithsesi edhe tani duket shumë bukur, shumë bukur dhe shumë relaksuese. Sidomos edhe me këtë pamje në këtyre çadrave, buzdetit këtu, në krahun e majt janë dhe të gjithë njerëzit që kanë shkuar sipër tek Sfinksi. Kjo është e pamje shumë e bukur. Më
pëlqen shumë kjo pjesë e Durrësit këtu, e tëra kjo. Është një plazh privat. Nëse shoh, i është dhënë privatit. Nuk e di tek pjesa e plazhit, pra tek zona e plazhit se sa hapësira ka për qytetarët, por shpresoj që t'jetë minimalisht diçka e ngjashme me zonën e plazhit në Vlorë, që kishte shumë hapësira, ose gjysma e hapësirave ishte për njerëzit. Edhe njerëzit kalojnë minuta relaksuese, ku tek Sfinksi është shumë bukur kur perëndon dielli këtu. Kemi patur dhe tjera pamje të tilla, kështu që ata që duan t'i shohin i kanë tek kategoria e playlista e videove të Durrësit, kanë shumë video nga ky qytet dhe nga zonat, atraksionet apo vendet turistike që ofron qyteti i Durrësit. Peshkatari, simbol i peshkimit këtu në Durrës, shumë herë edhe është dëmtuar, por gjithmonë është e riparuar. Diçka shumë e mirë, simboli i qytetit të Durrësit. Peshkimi është një art në vete. Instalacion i bukur. Ecim pak minuta këtu dhe pas kësaj zone këtu transferohemi në qendër. Po desh të vija me bicikletë këtu, thjesht dohet kapja pak më shumë dritë për arsye të vonesës. Por këtu është një zonë që është vetëm për këmbësorët realisht. Më pëlqen shumë kjo pjesë e shëndetores. Shpresoj që pasi të përfundoj edhe kjo pjesë është në krahun e djathtë, të bëhet diçka e bukur. Taulandia Promenade. Dhe besoj se do dalë shumë bukur sepse do të zgjerohet shumë, do të kemi ngjyrësi të konsiderueshme të kësaj. Sepse siç edhe e vini re, këto baret apo restorantet janë shumë afër këtu. Tani duhet më shumë ngjyrësi për kaq shumë njerëz sa shëtisin këtu, sidomos në periudhën e gushtit. Diçka shumë pozitive. Gjithmonë do të kemi parasysh që kur bëhen punimet, të paktën të jenë shumë cilësore. Për shembull, unat e shëndetorën atje buz plazhit e vlerësoj shumë, është diçka shumë e bukur që i ka dhënë shumë pikë pozitive qytetit, plazhit, turizmit këtu në Durrës. Pak shumë këto janë edhe fotot se si do të duket pasi të përfundoj. Shpresoj që t'jetë diçka e bukur. Aty ka dhe pemë, por nuk e di tani se si do të vendosen pemët këtu. Gjithsesi të presim dhe të shohim. Duket që është një projekt i bukur. Gjithsesi fundi do të tregoj pasi të përfundoj kjo pjesë e shëndetores. Pra paka shumë do të kemi një pamje të tillë. Pasi të përfundoj, njerëzit do të kalojnë, do të vrapojnë, do të jetë pjesa e breakdancit. Imagjinoni me ato dërrasat se si ishin kalbur dhe sa keq dukej kjo pjesë e shëndetores. Këtu e kuptoj më mirë, do të jetë në formën e një tuneli, me sa kuptoj unë, do të kemi një pamje të tillë, ku do të kemi një pjesë të tillë ku duket në formën e një tuneli. Shpresojmë që të dalë diçka e bukur.
Luiz se këtu nuk ka shumë njerëz, mendoj që të përdorim bicikletën dhe të shkojmë me njëherë tek pjesa tjetër që kemi planifikuar, siç është edhe qendra e qytetit. Dhe pas nëse do të kemi mundësi, do të shkojmë edhe tek shëndetoria Buz plazhit, ku shumë njerëz na kanë sjellë shumë komente pozitive për atë video. Njerëzit i duan gjërat e bukura, i duan gjërat kur bëhen me cilësi. Dhe për mua aty është punuar shumë bukur. Ju ndoshta nga mikrofoni nuk e dalloni dot ose nuk e dëgjoni dot, por më shumë dëgjoj zëra të huaj se zëra shqipfolës në shëndetare. Mbase këto zëra i dalloj më shumë unë, por nga mikrofoni nuk dallojnë edhe shumë sepse mikrofoni nuk është se kap shumë distancën. Ndërsa veshi i njeriut ka më shumë mundësi për të thithur zërat nga distanca, ndaj po e përmend dhe po e them tani që këtu në shëndetare dëgjoj shumë zëra të huaj. Tani nuk them që të gjithë këta janë të huaj, por gjysma e këtyre njëherë mendoj se po. Gjysma e këtyre vizitorëve që shohim këtu. Luam këtë pjesë të zhurmshme të shëndetares. Mendoj se vazhdohet ende me volumet e larta të muzikave. Nuk heqin dorë shqiptarët me këtë lloj perceptimi. Është një perceptim që vazhdohet të përdoret audio shumë e lartë në baret apo restorantet. Mundohem të kaloj sa majtas djathas në mënyrë që ju përcjell pamje të ndryshme nga shëndetoria. Pra po bëj pak a shumë zigzake lëvizje. Atje. Shikoni si u mbush tani shëndetoria. Pak minuta më parë kur kaluam këtu nuk kishte kaq shumë njerëz. Tani këtu është pothuajse plot, është shumë e vështirë edhe për të ecur. Nuk mund të them që ka më shumë turist apo vizitor në Durrës në krahasim me Vlorën, sepse Vlora ka distanca më të mëdha të shëndetare, ka gjerësi më të mëdha, ndërsa këtu në Durrës njerëzit grumbullohen në një shëndetare të vetme, siç është kjo aktualisht këtu, shëndetoria Taulandia. Imagjinojnë nëse do të kishim një shëndetare tjetër paralele këtu, kjo sasi njerëzish do të përgjysmohej. Kështu është edhe efekti i shëndetarëve në Vlorë, sepse dikush mbrëm tek video live po më thoshte që paska me pak njerëz. Jo, absolutisht, sipas mendimit tim, ose është e njëjta situatë me turizmin, ose është pak më shumë, por thjesht ka më shumë shëndetare se që kishim disa vite më parë. Këtu është një plazh publik, nuk e di sa rrjet shihet në krahun e djathtë. Thjesht nuk është më i pastër se privati. Ka plazhet private mirë mbahen, janë çadrat dhe personat që i kanë në menaxhim, privatet pra, i pastrojnë shumë herë dhe shumë mirë plazhet e tyre, në këtë mënyrë thithin më shumë klientel.
Shkoni sa pamje e bukur është kjo. Pamje shumë e bukur. A ky kënd këtu dhe besoj se edhe pjesa e perëndimit ka qenë shumë e bukur sot. Dhe më erdhi shumë i natë që nuk arrita dot që të kapja perëndimin sot. Por gjithsesi edhe kjo pamje është e bukur. Reflekset mbi ujë kanë atë bukurinë e vet. Shëndetores do t'i bashkohet marinës që po punohet aty tek marina, pra do t'jetë marina e Durrësit, do t'jetë shëndetore më pas që do t'lidhet edhe me shëndetore mbullës plazhit. Pra imagjinojeni se çfarë distance do të ketë më pas pasi të bëhet ai projekt dhe shpresoj që të bëhet sa më shpejt, sepse do t'jetë diçka shumë e bukur. Dakor të bëhet, por nëse aty vendoset një tra ku mund të kalojnë vetëm rezidentet apo vetëm banorët, ose nuk e di si çfarë, nuk do të jetë shëndetore në vazhdimsi ku do të lejohet edhe për publikun, kjo do të ishte diçka e tmerrshme për njerëzit. Pra do të ishte një zhgënjim shumë i madh dhe shpresoj që të paktën pjesa e shëndetores këtu të jetë publike për njerëzit dhe për të gjithë dhe të lidh pra këtë pjesë të shëndetores Taulandia me pjesën tjetër të shëndetores mbullës plazhit, siç është tek Dubai Marina. Në Dubai për shembull nuk atë çdo gjë ishte publike, vetëm ndërtesat ishin private, ndërsa shëndetoret dhe çfarë më thënë tjetër ishin të gjitha publike ku ti mund të kaloje, mund të eci, mund të shëtisje, mund të bëhet çfarë të doje. Kështu shpresoj që të ndodh edhe këtu në Durrës. E plot e Velierës. E bukur e shëmtuar, atë e din ata që e kanë projektuar dhe njerëzit që shohin pamjet. Kështu që mund t'i jepni mendimin tuaj. Krejt të lirë. Është shumë e madhe, ndaj edhe kamera nuk është se e kap të gjithë. Duhet jesh në distancë të largët që ta kapësh tërë planin e Velierës. E tërë kjo hapësirë. Përsa kjo është rruga pastaj që shkon për në Volga, në Currila. Duke filmuar, shoh edhe këto personat me veshje popullore. Hello, you are from? Turkish. What? Turkish. Turkish. Ah. Tani bie nga Çekia, Hollands, Hungari. Ajo tha Çekish, tu tani kaloi Hungari, edhe grupet tjera, me sa duket ka patur në shesh sepse pashi ishte bllokuar rruga, ka patur ndonjë performancë nga këto grupet muzikore.
Ja të shohim se çfarë. Me sa duhet kjo ka qenë një shfaqje sepse në shesh pashi ishte vendosur dhe një podium. Gjithsesi mbase jam pak vonë, por po afrohem aty. Tani nuk e mora vesh ishin të gjithë nga Hungaria, por duke qenë se ajo gruaja e parë pyeta 2 herë, më tha çekish, mbase nga Çekoslovakia. Ndërsa më pas pash atë standën që dikush nga ato vajzat kishte me pakartën Hungari. Duket që bulevardi ky, kjo rrugë këtu, ky bulevard këtu është për publikun sonte. Dhe është shumë gjë e bukur kur kemi hapësira për publikun. Afrohem tek sheshi me shpejtësi, shohim se çfarë ndodh aty. Asnjëherë më parë nuk kisha parë të bllokuar për mjetet këtë rrugë këtu. Mos gaboj, është rruga Epidam ose bulevardi Epidam ky. Për publikun. Një vete shkojmë afrohemi edhe të shohim se çfarë ndodh. Gjithë shpresoj që mos ketë përfunduar ajo performanca e grupeve folklorike që ishin aty në shesh, dhe besoj se diçka bukur do të kap, do të arrit të filmoj aty, por gjithsesi të shohim. Do të ishte mirë që të isha paktën një orë më para. Një orë më herët. Drejt sheshit Liria. Shohim se çfarë ndodh aty. Por që nga full që nga, imagjinoni edhe shëndetore në Taulandia plot. Imagjinoni këto njerëz të ishin gjithë tek shëndetore e Taulandia, se sa shumë njerëz do të ishin aty. Po edhe këtu ndriçimi i zbehet është. Shikojmë çfarë drita është e erdha, drita të verdha. Ndryshojnë dritat. O drejtues të bashkisë vendosin drita LED dhe drita të bardha, sepse ky lloj sistemi përse është shumë i bukur për syrin e njeriut. Është thjesht një ngjyrë, e kuptoni vetë ju. Ja ku shohim edhe koncertin që zhvillohet aty në shesh, tek sheshi Liria, ku me sa duket performojnë grupet ndryshme nga Ballkani ose nga Europa, por kam përshtypjen që janë nga Ballkani.
njerëzit më shumë preferojnë të shëtisin shëtetore në Taulandia se këtu tek një koncert apo një shfaqje artistike. Imagjinoni se sa e kanë humbur pjesën e dëshirës për art. Një kolon e famshme muzikore kjo, e përdorur tek filmi Stallones, Rocky 5 apo 4. Fantastike. Shumë e bukur. Shumë kolonat njohura muzikore këto. Shumë e bukur performanca e kësaj bandës muzikore. E shikoni pra sa shumë njerëz lëvizin në shëtitoret e qytetit, jo vetëm në shëtitoren Taulandia, por edhe këtu, tek bulevardi Dyrra, tek bulevardi tjetër që kaluam pak më parë, Epidam. Pra shëtitoret këtu në Durrës, i shoh plot. I shoh të mbushura me njerëz, me vizitor, me turist. Ndaj dhe ka shumë trafik këtu, sepse ka shumë njerëz që kanë ardhur me mjetet e tyre dhe normalisht ngarkohet trafiku. Temperatura është shumë e mirë për shëtitje. Realisht është shumë freskët. Mendoj që të nxitoj pak dhe të shkojmë bashkë tek shëtitoria Buz Plazhit. Mendoj se ka përfunduar totalisht ajo, sepse kur isha herë në fundit ishte drejt përfundimit, por nuk ishte përfunduar totalisht. Shohim se si do duket sonte. Dhe kam përshtypjen që do të ketë shumë edhe njerëz edhe aty. Kjo përkthehet në shumë të ardhura për Durrësin. Për bizneset, për sa i përket pjesës ushqimore, sepse të gjithë këta njerëz janë këtu, do të konsumojnë, do të qëndrojnë në hotele, do të hanë dreka darka. Dhe normalisht kjo përkthehet në të ardhura fitimprurëse për bizneset apo qytetarë që punojnë dhe jetojnë këtu në Durrës.
Ja u erdha tani tek shëndetëtorja Buz Plazhit, këtu në Durrës. Bëjmë edhe këtu një video dhe shkurtër. Megjithëse erdhëm pak në vonë, por përsëri të kryejmë një ide se si duhet kjo shëndetëtorja këtu. Shikoni sa bukur. Njerëzit qëndrojnë të relaksuar, konsumojnë diçka për të ngrënë apo për të pirë. Shumë afër është Bregdeti, siç mund të shihni edhe çadrat në ekranin e djathtë. Kam përshtypjen që kjo është pjesa e fillimit të qytetarës, pak më tutje do të ketë më shumë njerëz. Kështu të paktën mendoj unë. Edhe këtu shoh zona publike, zona private. Ndoshta kamera nuk arriti ka të gjitha imazhet, por me sy të lirë i shoh që ka zona të tilla. Megjithatë, do të shkojmë bashkë dhe do të eksplorojmë shëndetëtorën sonte, ndërsa pjesën e Bregdetit do bëjmë një ditë të dedikuar një ditë tjetër. Këtu me sa duket që ka bllokuar shëndetore sepse njerëzit kërcejnë kanë. Si mund kalohet këtu tani? Edhe turistët edhe njerëzit që janë këtu, të gjithë kërcejnë. Largohemi nga kjo zonë këtu dhe shohim pamjet të tjera, pamjet të reja nëpërmjet videos tonë. Vazhdojmë dhe eksplorojmë duke shëtitur në Durrës. Sot kjo video i dedikohet totalisht qytetit të Durrësit.
Mirë më miqë, atëherë po shëndetim këtu tek shëndetëtorja, ndërkohë mirë presë edhe komentet tuaja. Si gjithmonë janë të vlefshme për të dhënë orientimin se si duhen pamjet. Diçka shumë e mirë, por kemi komente nga ndjekësit këtu në sektorin e komenteve. Duhet shumë e qetë mbrëmja sonte këtu. Tu tani fillon pjesa më intensive e shëndetores. Fillon pjesa ku shëndetëtorja ngarkohet më shumë me njerëz, sepse po shkojmë drejt qendrës ku më shumë të fokusohen edhe njerëzit. Do përshkojmë një pjesë të mirë të kësaj shëndetëtorje dhe për as do të shohim pamjet të reja sonte. Dhe mund t'i krahasoni me videon e kaluar, cilën ndjekësit e kanë komentuar shumë. Nuk është se ka ndonjë sinjalistik ose ndonjë vizim që të tregojë se ku mund të ecin biçikletat dhe ku mund të ecin njerëzit. Por duke qenë se kjo është pjesë e re e shëndetores ende, nuk është bërë me sinjalistik të tillë, kështu që po mundohemi që të ecim aty ku shohim hapësira të boshe. Dhe në këtë rast nuk do të pengojmë edhe njerëzit dhe shpejtësia jonë është shumë e vogël, pothuajse jemi pak më tepër ecje se njerëzit, kështu që nëse njerëzit janë me 5 km apo 4 km në orë, me bicikletë po ecim 1 kilometër më tepër. Shikoni pra që sapo ecim, vjen dhe numri i njerëzve këtu është më i lartë, është më i madh. Sepse po shkojmë drejt pjesës qendrore të shëndetores. Ku tani kemi një vizim që ndoshta tregon se këtu kemi zonën e bicikletave, por njerëzit ecin aty ku janë bicikletat dhe bicikletat janë detyruar që të ecin në korsi edhe aty ku janë njerëzit. Është pak e vështirë për të kuptuar kjo sepse te këto vijat që nga fshirë pak. Shumë e qetë, shumë e bukur mbrëmja këtu në Durrës, sidomos tek zona e plazhit. Kjo pjesë më pëlqen shumë. Se ka shumë për të komentuar këtu, pamjet flasin vetë, janë pamje që me të vërtet janë shumë të bukura këtu nga Durrësi. Për të mos përsëritur fjalët, thjesht njerëzit ecin tek korsia e bicikletës. Si edhe tek videoja e kaluar.
parë ishte në fillim të qytetarës dhe nuk ishte shumë lëvizje. Vjetë bëjmë zigzaget të tilla, sepse korsia e bicikletave është e bllokuar. Normalisht ne do të ecshim këtu. Por duke qenë se këtu janë njerëzit, jemi detyruar që të kalojmë majtas. Mirë, atëherë vazhdojmë dhe ecim edhe pak. Nuk është se do të shkojmë deri në fund qytetarës, por të paktën të eksplorojmë pjesën më të madhe të kësaj qytetare. Çka duket shumë e bukur. Do të jenë më të dallueshme këto shenjat që këtu është për bicikleta. Edhe unë mezi I dalloj. Nuk kam fajtë dhe njerëzit sepse shenjat stilistika e bicikletës nuk është se duket shumë, por kanë ndonjë teknik. Këtu tani është shumë e vështirë për të ecur. Po eci pas kësaj bicikletës tjetër, edhe ziles nuk I bie dot këtu sepse mund të të trembe njerëzit dhe thjesht ti mund t'i biesh për shembull për këto dy që janë këtu, por të tjerët që janë para nuk do ta kuptojnë. Por e keni vënë re diçka juve kur janë shqiptarë të shikojnë direkt në sy? Si thoni? Konstatimi I gabuar këtu nga ana ime, të shikojnë drejt për drejt në sy, s'ta syrin shqiptarit. Sa nëse vjen re, sepse të huajt edhe dallojnë pak nga fizionomia, nuk është se të shohin drejt për drejt në sy. Të shikon në sy, nuk të ndanë syrin shqiptarit. Si thoni, e kam gabimun? Është perceptimi I gabuar këtu nga ana ime. Atëherë vazhdojmë me ecin edhe pak, shëtisim këtu në shëtitore, duke komentuar pamjet. Nuk është se po I përkushtohem shumë komentit, sepse në shumë flasin pamjet. Pra, duket fare qartë që qytetari është plot me vizitor, me turist, dhe komenti është thjesht I tepërt. Full qytetoria. Imagjinoni në Durrës sa kishte në qytetorin Taulandia, në qendër të qytetit, në qytetorin tjetër që është ajo Dyrra, bulevardi Epidam, edhe këtu, imagjinoni se sa shumë frekuentohet Durrësi. Kam përshtypjen që këtë vit Durrësi qenë ka
me plot se vitet e kaluara. Mirë dakord të njerëzit që janë nën mosh, mbi mosh. Por edhe të rinjt duhet kuptojnë që këtu është thjesht një korsi bicikletash. Kur të kthehem, nuk po kthehem tej sepse është shumë e vështirë për të ecur në këtë pjesë shëndetore, se do të kaloj nga rruga e makinave, nga rruga paralele. Se sonde këtu qenë ka full. Që nga plot me vizitorë, me turistë. Të gjithë këta janë pushues që janë tu në Durrës dhe në zonat përreth. Imagjinoni, kjo shëndetore vazhdon në Golem, vazhdon në Qerret. Imagjinoni se sa shumë njerëz kanë ardhur këtu në Durrës. Nuk e mendoja që kishte kaq shumë. Ore këto 14 vjeçarët, këto 15 vjeçarët kanë një komunikim të tmerrshëm në rrugë. E dini çfarë gjuhë e përdorin apo jo. Kanë një gjuhë jashtë mase të qelbur, një edukat mizerabël nga shumë të rinj që janë të këtyre moshave. Pak më parë isha në qendër aty dhe thjesht po qëndroja pak, por disa të rinj që ishin rreth 14-15 po gasponin një vajzë që ishte një vajzë italiane, ishin dy vajza më saktë dhe po i ngasmonin, po i flisnin me fjalë shumë banale shqip, ato nuk dinin me sa duket shqip fare dhe këto i thonin fjalë banale, imagjinoni çfarë ignorancë, çfarë brezi. Dhe pastaj aty doli një grua që i foli, i bërtiti atyre. E u larguan si mi lagur. Nuk e di se ku po shkojmë, jo. Tani futemi te korsia. Në vitin e kaluar e bëra më kollaj më lehtë dhe video sepse kishte me pak njerëz. Por sonte këtu qenë ka plot. Që nga shumë e vështirë për të lëvizur. Nderuar të futëm mes turmës, sepse aty nuk ta liron rrugën askush. I bie zilës është e kotë, thjesht do të largohen dy persona, dy të tjerë janë para atyre që përsëri do të duhet të përdor zilen përkohës. Kështu që më mirë
po gjej mënyrat alternative për të kaluar sa më të zgjatës. Me vajzat se pa dritën e bicikletës. Por unë janë shumë i kujdesshëm të dyja duart e frenat, kështu që s'ka arsye për të patur frikë, por duke qenë se shumë të rinj përdorin shpejtësi shumë të lartë të skuterave, ata janë shumë të rrezikshëm skuterat. Skuterat që përdoren sidomos nga moshat e vogla. I kemi parë dhe në video, i kemi komentuar disa herë që janë këto mosha që përdorin shpejtësi shumë të lartë me skuter. Mirë miq, shpresoj që ju kem dhuruar pamje të bukura sonte këtu nga qyteti i Durrësit. Jam munduar të shkëpus disa pamje tek shëndetëtorja Taulandia, më pas shkuam deri tek Sfinksi dhe vajtem në qendër të qytetit, tek sheshi Liria, ku zhvillohej një shfaqje folku. Më pas u transferuam në shëndetoren e plazhit, siç është kjo këtu. Dhe këtu tani mendoj që të bëjmë dhe mbylljen e videos dhe t'ju përshëndes gjithë këtu nga qyteti i Durrësit. Nëse jeni ndjekës të ri dhe po e ndiqni këtë kanal për herë të parë, ju ftoj që të klikoni butonin subscribe dhe në këtë mënyrë do të shihni postimet e reja që ne shfaqim këtu në YouTube nëpërmjet kanalit tonë. Çdo ditë kanali pasurohet me video të reja, me postime të reja, me postime shumë të bukura nga Shqipëria jonë, e bukur, kështu që ju sugjeroj që të klikoni like nëse ju pëlqen kjo video dhe subscribe nëse ende nuk e keni bërë diçka të tillë, çfarë po prisni. Ju ftoj të bashkoheni me ne. Nga Durrësi, natën e mirë dhe kalofshi bukur, pushimet mbara nëse ende nuk i keni nisur ato. Ju përshëndes, natën e mirë të gjithëve, kudo qofshi.